Qysh i kështu, i kështu. O, i zotit, edhe mandej. Kush e i ti kështu? A po rezulton sukses shumë kjo? Po. Po po, do me thonë sukses. Po. Qysh e kem? Po. Përshëndetje për ty. Përshëndetje. Si jeni, a jeni mirë? Mirë, mirë. Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, jam shesh për pyetjen. Qa po të pëlqen në Kosovë kur po vjen? Qa po të pëlqen më shumë? Bërime femnat. Uf, më kollën, a, ba, ba. Ty? Atmosfera, krejt, mirë, type. Okej. Po den qysh? Atmosfera. Ti e the femnat të kollin. Po, më kollën. Cilat lloj femna po të kollin? Një djalë të ri si ti. Biondinat, biondinat. Biondinat, fort. Ti zë shkon vet, po targetin e kim biondina. Po. Okej. Pas ke edhe tatu. Po. Është kjo tatu lidhen me ndonjë biondin para po? Ja, ja, nuk është. Me çka lidhen këto tatuja, çka janë? One me babin, Okej. A ka kamerës pak më mirë? që? One me babin që më ka djek, një Kush ushtë që do, faleminderit. Kodra, edhe një diell, edhe lista që do. Që jo, si më konë viq. E kom bo. Do me thonë sigur vendin ku ke jetu. Po. Ke lind aty apo Kom lind Ferzaj. Ferizaj ke lind. Okej, po një pjesë fëmijërisë e ke kaluar aty. Po. Okej, këto tjera çka ke shënu këto? edhe Ç'kjo? këto tjera? One gjithmonë do të kujtoj ty, Okej, emri i motrës tem, okej. edhe Shqipënia. Do me thonë kjo dorë realisht lidhet me familjen, Po, e që ke... babën edhe motrën, ajo është Ç'ke për- Shqiponja me tregu që je shqiptar. Po. Apo më tregon Suedi kur po ta shohin Shqiponjën, çysh po reagojnë? Sa, vish të më thujnë, a je shqiptara? E din më njëherë? Po, normal. Që vjen faleminderit shumë për fund, nëse ju thu diçka biondinave që po e shohin këtë video. A se kam i nguc pak. Kimi nguc, qysh kimi nguc? A i nguc femna ti në qytet a? Ja, be, vish i këshiri kështu. Me sy. Që se shikim ja. Tani, Hajde vënë edhe një herë kamera se s'di apo. ja, be. Qysh? Qysh i kështu, i këshiri kështu. O i zotit, edhe mandej. Kush e i ti kështu? A po rezulton sukses shumë kjo? Po. Po po, do me thonë sukses. Po. Qysh e kem? Po. Okej, faleminderit shumë kënaqësi. Faleminderit. Përshëndes. Faleminderit Respekt. juve, kaloni mirë. Ciao.